për ta ruajtur shëndetin publik në këtë kohë pandemie globale, shumica aktiviteteve tona ditore janë pezulluar. E për të mbytur monotoninë e këtyre ditëve, leximi mbetet terapia më e mirë. Pikrisht në momentin e duhur, Driton Arifi sjell për lexuesit shqiptar një perlë të përkthyer në gjuhën shqipe. Është libri Shpirti i Fesë Islame i autorit Abdul Fetah Tabare, të cilin në nxori në treg shtëpia botuese Dituria Islame. Përkthyesi Driton Arifi përmes këtij promovimi virtual shpalos vlerat shkencore fetare të tij, si dhe sfidat gjatë realizimit në gjuhën shqipe. Natyrshëm që çdo libër që vije deri te botimi i tij, pavarësisht a është libër autorial apo është i bartur dhe i përkthyer nga një gjuhë tjetër, çdo mend që do mund dhe do angazhim, përkushtim, vijushmëri të punës në të. Edhe libri që kemi ne sot në duart tona ka qenë i kësaj natyre. Libri Shpirti i Fesë Islame është një libër që llogaritet paksa voluminoz dhe rrjedhimisht i bie që është dashur që t'ju përkushtohemi ne së pari si përkthyes. Edhe natyrshëm që kur të bartë njeriu një libër ose domethënjet edhe kuptimsinë një teksti nga një gjuhë e huaj në gjuhën shqipe, kjo na bën neve që të kemi sfida dhe të lashtet të natyrave të ndryshme, duke filluar nga ato që ndërlidhen me strukturën e fjalive, për shkak se e dim që gjuha arabe ka dhe një strukturim ndoshta pak më ndryshe të fjalive se sa krahasimisht me gjuhën shqipe, dhe në rrethana të tilla do duhet që të mbetemi besnik vetëm bartjes së kuptimsisë së tekstit edhe domethënies edhe synimit që ka dasht autori që ta bart për lexuesit e vet anëkon botës, edhe ne jemi munduar që të mbesim besnik këtij misioni që do duhet të ishte pjesë e secilit përkthyes. Ai thot se angazhimi dhe mundi që dha në përkthimin e këtij libri më tepër ishte kënaqësi se sa lodhje, duke pasur parasysh vlerën e madhe që ka dhe mesazhet e shumta që përcjell. Po natyrshëm që laramania e temave që rrahet në këtë libër na bën që sfida të jetë pak më e madhe. Mirë po, në qovë se autorve të tilë nuk ju ka ardhe vështirë që të mbledhin dhe të grumbullojnë materiale kaq të bujshme, atër zbesoj që ja vlen që ne të tjerët të bëhemi përtaç në bartin edhe përkthimin atyre që ata janë lodhur dhe kanë derdhur djers që ta gjejnë për bibliotekat e tyre të pasura dhe për librat që i kanë hulumtuar. Shpirti i Fesë Islame është botuar e ripotuar shumë herë në disa gjuhë të ndryshme të botës. Andaj suksesi i tij jashtëzakonshëm nuk diskutohet. Dhe si i tillë, thot Arifi, mbetet në histori. Librin në fjalë, mendoj që autori ka synuar që atë pluhurin që është hedhur mbi madhështitë margaritare të islamit ta heqë në përmes gjuhës së fakteve. Ai nuk synon që tjetë një autor i rëndom dhe i thjesht që për librin e ti të flitet pak dhe të heqë zëri ti. Ai ka synuar që libri ti të mbetet në histori, dhe në fakt ka mbetur në histori. Por nga numri i ribotimeve në gjuhën originale dhe numri i gjuhëve që kanë përkthyer këtë libër, sepse unë kam parë domethënë që është përkthyer në gjuhën angleze, franceze, gjermane, perse, turke, tashmë edhe në gjuhën shqipe, flet në fakt se librat e tillë nuk janë libra të cilat duhet faktikisht një epokë historike t'i lej ato në raftat e bibliotekës edhe të harroj emrat e tyre. Autori nuk e ka dëshiruar dhe Zoti i Madhreshëm me vullnetin e tij nuk e ka lënë librin e këtij autori që të mbetet i kësaj kategorie. Është një libër i veçantë që shfaq bukuritë e Islamit, heq pluhurin nga madhështia e civilizimit të tij, kulturës së tij, po edhe e kristalizon atë ajkën e besimit që të jetë e kafshme dhe kuptueshme për secilin lexues. Ai tutje tregon rolin pozitiv që ka ky libër në promovimin e Islamit, në të cilin janë rrahur tema të shumta dhe janë mbledhur fakte hulumtime nga dietar të ndryshëm. Ai ka shprehur atë palodhshmërinë e tij, atë elanin e tij që të hulumtojë, të gjurmojë, të vështrojë krejt ato hulumtime që janë bërë rreth Islamit nga studiuos që ne mund t'i quajmë se janë neutral për shkak se janë fare musliman.
nga studiu qofshin ata lindor apo perëndimor, por që njihen se s'kan qenë musliman. Dhe ky, me anë të këtij kollazhi ose mozaiku të ngërthyer brenda këtij libri, duke mbledhur brenda tij atë që është thënë për islamin nga dietarët e mëdhenë të tij, dhe atë që është thënë për islamin nga shkollarët, dietarët perëndimor, mendojmë se i jep një ngjyrim të veçantë edhe një vlerë specifike që mund të konsiderojmë se edhe ju mungon shumë prej librave të tjera. Njohuritë e shumta që ka derdhur autori në këtë libër nuk janë specifike vetëm për një moshë. Arifi thotë se mënyra mahnitëse e realizimit dhe artikulimit të tekstit është e kapshme për të gjithë. Në këtë libër, në fakt, secili lexues ka mundësi që ta kuptoj atë shpirtin, po referohna titullit, sepse edhe jo rastësisht është zgjedhur titulli i tillë, që të kuptoj, ta nuhat atë shpirtin e besimit islam, e adhurimeve të kësaj feje, po edhe të njëjtën kohë ta shijoj atë ëmbëlsin e secilës dispozit islame ndaras veç e veç. Që libri nuk ju dedikohet shtresave të larta intelektuale, edhe pse në fakt ata do t'jenë më të lumturit me lezimin e ti. Mirë po, nuk përjashtohet nga ky libër as një shtresë e shoqërisë me një nivel minimal të shkollimit të ti që do t'a kishte, në kuptim të asaj që formulimi fjalive, strukture e tyre, format e mesazheve që autori i ka drejtuar nëpërmes librit të tij tek lexuesit janë të kapshme, të kuptueshme dhe me këtë thjeshtësi kemi bërë përpjekje që ta bartim edhe për lexuesin shqiptar me lejen e Zotit. Sigurisht që për të realizuar projekte të tilla madhështore nuk është e lehtë pa bashkëpunëtor. Kështu Arifi falenderon të gjithë ata që ndihmuan në finalizimin e tij. Nuk do mend se libri nuk është përfunduar me përkthimin e tekstit të tij, sepse në të është dashë që të punohet një redaktur profesionalit që në shudzoj rastin të falenderoj mikun edhe shokun ton të ndëruar profesor Ekrem Macedoncin që ka bo redakturin profesionale. Pastaj është bërë lekturimi ti në aspektin gjuhësor nga profesor Shefqet Riza dhe përgatitja teknike normal që është bërë nga Noe Simnica. Dhe mbi të gjitha do të jemi mirënjohës për botuesin për Bashkinë Islame të Republikës Kosovës, respektivisht kryesinë e saj dhe organeve të veta botuese, që është shtëpia botuese e Diturisë Islame, pa mundësimin e të cilës ne ndoshta do të kishim vështirësi edhe me qitë në dritë një libër të tillë. E për fund ju drejtua të gjithë shqiptarëve me disa këshilla të arta se si ti kalojnë këto ditë në izolim. Është një realitet që ne nuk ndihemi shumë edhe rahat kur flasim për librat në një kohë që krejt preokupimi derti njerëzve është për atë që përquem pandemia globale e koronavirusit. Në një rrethon të tillë, na duket që është një luks të flasësh për librin dhe leximin ose përkthimin e tij. Porse, në anën tjetër, mendojmë që është domosdoshmëri. Për çfarë arsye është domosdoshmëri? Neve po na porositet që të rrim brenda, të rrim në shtëpitë tona, të mbyllemi, të izolohemi, të karantinohemi. Atëherë ne nuk dimë ndonjë porosi që njerëzit në rrethana të tilla do të mund ta kalonin kohën dhe çastet e bukura të kohës së tyre brenda shtëpisë sesa duke shfletuar librat të cilat ata kanë arritur që të sigurojnë në bibliotekat e tyre familjare. Edhe lexuesi shqiptar mendoj që sikur lexuesit gjithandej nëpër botë do ta kuptonin që humbja e kohës pas rrjeteve sociale, çasja e vazhdueshme dhe e stërlodhur në internet do të ishte e lodhshme për secilin, andaj leximi i librave edhe të këtij që është përkthyer natyrisht që llogaritet edhe adhurim ndaj Zotit të Madhreshëm, me anë të cilit lexim dëshirojmë që ne edhe ta bëjmë avancimin e dijeve tona, edhe ta bëjmë cilëtërsimin edhe kristalizimin e ndjenjave shpirtit tonë, dhe të njëjtën kohë shpresojmë që duke bërë miqësi të përhershme me librin, ne i garantojmë popullit tonë një përparim dhe zhvillim të sigurt. Për të gjithë ju që dëshironi të shtoni në bibliotekën tuaj këtë libër, mund të porosisni përmes faqes Libraria Dituria Islame në Facebook.